Aliamet i bën punët më të mëdha që bëhen. Ju violina e dirigjenti. Po normal. Ai kishe sugjeru shoku ton Aliametit me dal kandidat për president apo i kishe thonë mos me dal. Me bëmë të pyet ty, s'po të pyet çka po thot partia. Me të pyet ty si Aliu Talatit shoku shokun, çka i kishe thonë? Aliameti nuk është ai që duhet të jetë në garë për funksionin kryetar shteti. Aliameti është misionari i cili bart misionin që sa kohë në vend. Pak si një hiebre, prapavi, a duhet në prapavi me qeni njëri ka që bartë misionar, të si procesit? Misionarët janë prapavi gjithë një. Pse ty si je misionara? Pse veçaj misionar? Jam misionar, po jam bartës i ati misioni. Mirë, e pse aje mësme që jem bartës i misionit, a so mira? Mirë është, po del të knull, qiftelia, mirë o njëri, po, me menë mirë. Po pse mësme knull? Jo, letë knon. Pse mësme knull? Po edhe letë knon këtu të veni, letë knon. Po nuk është vendi për të knull këtu, këtu është vendi për të punu. E qysh Aliameti so për me punua, veç me knua? Ashtë me punu, ka punët e vetë, Aliameti tamam i bën, edhe mirë është me i bën. A bën me ditë qëfar punë ka, sepse Aliameti është politikan. Aliameti bën punët më të mëdha që bëhen. A janë sekrete aty? Jo sekrete, po punët më të mëdha programore të subjektit politik që përfaqëson në të ka realizimin e programit në kuptimin e ndarjes dhe shpërndarjes së obligimeve në barcit e funksioneve. A bën me kuptu na, ndoshta për shqiptarët jashtë Maqedonisë, është pak, ndoshta duhet pak spjegim, pse Aliameti s'merr një post zyrtar transishëm të marë parasysh sa fuqi politike ka. A mund është me spjegu pse? Aliameti nuk është pjesë ekzekutimit të pushtetit, është dirigent i pushtetit. E, asë është dyqysh dirigenti me nejtë mropa? Dirigenti nuk i bie... E ju jeni violina? Po nuk i bie, po normal. Ju violina e dirigenti? Po normal. E dirigenti pse në hije, pse ju për para? Po mirë da, jo është për para, kudo është deputet. është deputet, mjaftona? Po është deputet.